Ja, komm nicht zu Mord. Hä? Komm nicht zu. Hä? Komm nicht zu. Ecke nicht zu? Kur? El me din, kallë zi personi jam që të maqën të ilma qëllë si këta tjertë këto. Qëka e zi? Si të rëdër lesë po dukë. Din? Dizë, po do me ta gjuhë. Me kele nduar. Po do me ta gjuhë, gjoj të qikë. Po do me ta gjuhë, që? Po du pak, vërtë. Në më të po kushtrimi të që vëllë. Jo, fa kom të reqë e fizike. A? Ama së është pion. Tërheqje e fizike kom për Elmedinën. Por zotën, që të tha? Po. Nuk thashë onë shtë Elmedina. Mësërrej! Mësërrej! Tërheqje e fizike. A këtë dërë mi kalëzu të fizike? Por Elmedinën më rathoje që do. A du mi kalëzu, a me kalëzu, të thaje. Pa kalëzoj, që është kalëzën edhe ti? Hajde, abja së kalëzëm ullët që të kalëzëm. E të ullët që tje, kalëzë Kështu shumë, abdin, unë pëlqenë se je, abdin, pak shtu, open mind, abdin. Kam pëlqenë një njerë që të Medina. Këtë arre, i pak se, këtë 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 Opel Might, e din t'i pjesë, a se vend dishim, t'i edin s'u njëm që lune e vdes për... Opa... S'jam si këta, jo, kështu, jo, kështu, jo... Qa, i ullën pozicionin që është bjerë në dashurin. Hadë për lijanë. Jo, po... Kujtju pa të ullë edhe njështë është? Kujtju ku mëllë? Me filloretën. Ja, filloretës. Aja është. Një me qa bonë me filloretën? Me filloretin do li dejt, me magin o martu, tash po ka tërhekje me më. O, tash ti tërhekje dhe... Me magin do shti me nëzom, a edhe ka zom? Magi është tjetër mentalitet së me i përput me martu. E, unë është jam, a? Ti e open mind, normale, ej, Dina! Ani, Din? Ani, Andes? E di që ka më që lezu kushtër, a po? Para me në... E kjo këshila kushës, qësh më bo më naj se kështo... Po dhe si ka marrë për bazë, abdin... A di që këshila tua i marrën parasysh gjithë me. Po si merë parasysh? I marrën, më thash. Po, po, i merë më kështë. Abdi, qëto që na thutë ty, i kena di, dhe që a më t'i për na përseritë. Po, do t'më t'i përseritë që... Mos harranë, se nështë harranë. Hadë lije të ashtë apo, fëllë muatë? Po s'pë më penë kanë të ashtë japë, shë që jam të ashtim. Je që përshuaj, veç për të kanë dhejë, këshilat i pja vetit. Ma më mirë shkë. Hajde, lije të ashtë. Hajde, hajde s'pë të nusë. E di që... Hajde s'pë të nusë, ima, hajde. Men... Ego e a jote, po... Hajde, po mës... Vashdo, s'ka me ego, hajde. Teski. Kuj në pisu, hajde. S'mi e në ashtë japë marë në qi. Ani din... Shumë e mbajsëm. Shumë e mbajsëm. Po. Po përshkot me dishka. Po, valoj. Ti li arditim bre? Po mkeshë se... Këkëu. Ane që është ti që mi pëshkila mu... Po së po du, unë e du më thamë. Pëshkila. Pëshkila që mi e... Pëshkila. Ah, së fardorë. Jo, jo, më kutë, jo, jo. E knaqë, e knaqë kretë, ja, shokë. Po së po dune në shtë ti e... Në këshila, po që është tu së afrot një qikë, o, atja dhe... Hajdi se di unë e shë afrot... O, atja dhe, atja për në të këshila... Hajdi, ta pëllem për ratë... Jo, për lini... Jo, për që ta pi bëjnë për i në këshila e vesë po di... Ane, t'jepi këshila ku si jam unë e këtu, s'ta shtë unë e këtu... O, jo, jo, hajdi, bash... Ane, unë e përshkaj, bro... Abnin, unë e përshkaj... Prit, një sekund... Pi bëj që të pi nati vetëm pëdur ragimin e time... Prit, se po do të dishka për t'ja, përshën që pi pëlqen djallit... Jo, jo, hajt t'i jepi që unë e s'pëdik, najt... Ta shtë t'i jepi më këshila, hajt... Ti do është... Përshë më t'i shtë të të E po, më një mosë, ti zbën në fillim ato. Qështë ti shkon ato i larikët, është ato i do mja pudhurën, kjo më rëzikës me qika. Qështë? Po, da është ta një vetëm për ty, që të kastine me bërë. Ja, ja, më shak, ja. Hajde, Ardita, u bëllë të është, hajde. Kë vëndon që më në spëti. Hajde, vazhdo, hajde se së përzinja. Hajde, folëm të është. Nuk përzinja, më, vazhdo. Së kënë kështë më lepite, më u larritë se në.